mirë se vini në të ardhmen. Rehat janë është të pintuaj, është karakteristikë kryesore e kësaj periudhe. Ju do të keni dëshirë të zgjeroni ose ndoshta thjesht të rregulloni shtëpinë tuaj, të rinovoni diçka. Ose ndoshta doni të hapni këtë hapësirën për të dukur më e madhe. Gëzoni kompaninë e anëtarëve të tjerë të familjes dhe anëtarë të tjerë do të jenë të mirëpritur, ndoshta fëmijët, ose ndoshta ju do të mbledheni së bashku për të bërë një martesë ose fejes. Kjo është një kohë e rehatshme gjatë së cilës ju do të rrini ulur dhe do të merrni një afrim filozofik të jetës, pra nuk do të jeni impulsiv në këtë kohë, do të shkoni qetë të qetë. Marrëdhënia juaj me partnerin do të jetë ndoshta pak shqetësuese për gjatë kësaj periudhe, ose ju që të dy do të dëshironi të bëni disa ndryshime. Ana artistike natyrës tuaj po lulëzon gjatë kësaj periudhe, duke bërë projekte krijuese. Ju po shkoni për të bërë disa aktivitete krijuese, por këto janë ndryshe nga ato që keni bërë më parë. Pra është diçka e re, krejtësisht e re. Do të shijoni udhëtimin duke shkuar në teatr ose galeri ose do të thjesht do të shëtisni në natyrë. Do të ishte e mençur që përgjatë kësaj periudhe të mos bëni të vendime afatgjata dhe ndoshta marrëdhëniet me fëmijët do t'ju hutojnë pak, sepse jeni duke menduar për të ardhmen e tyre. Ndoshta gjërat që më parë kanë qenë të sigurta tani nuk janë më dhe ju duhet të bëni ndryshime dhe disa nga planet tuaja do të ndryshojnë. Ose ndoshta ato që ju kishit menduar se ishin të sigurta, tashmë nuk do të jenë më të sigurta. Kjo është një kohë emocionuese, do të gëzoni shumë me këto ndryshime, shkoni me rrjedhën dhe merrni si të vijë, pra mos bëni rezistencë, nëse do t'i bëni rezistencë situatave, ndoshta do të kaloni kohë shqetësuese, por nëse shkoni me rrjedhën, do të jetë më e rehatshme. Antarët e familjes ndoshta do të hikin ose ndoshta do të prishet rutina e përditshme, do të jetë krejtësisht ndryshe. Dhe pavarësisht nga rrethanat, nga ju kërkohet në këtë kohë që të futeni në jetën tuaj të re me qëllim që të ndryshoni në nivel të thellë. Ju nuk do të jeni një njëjti person. Në fund të kësaj kohë, do të jeni krejtësisht ndryshe. Ndoshta ana fizike do t'ju shqetësoj ose shëndetit, ndoshta do t'ju shqetësoj pak, sepse mund të keni pak dhimbje të kockave ose të kyçeve, por ju do të kërkoni në celularin tuaj për t'u shëruar, do të kërkoni mjekësi alternativa. Do të mësoni disa teknika të shërimit me masazhe ose duke përdorur bim. Dhe kjo gjë do ta përmirësoj shëndetin tuaj. Do të jeni të përkushtuar në procese që kanë të bëjnë me mosimdhënie të grupeve ose do të përcaktoni bindjet dhe vizionet tuaja personale. Do të jeni këmbgulës në angazhimet tuaja për rolin tuaj brenda kolektivit tuaj. Shtëpia juaj do të pasqyroj krimtarin tuaj, mençurin tuaj që do të buroj nga njohja e vetes tuaj. Do të kënaqeni, do të shprehni ide tuaja krijuese në shtëpi duke biseduar dhe do të dekoroni, sepse keni nevojë tashmë për të shprehur anën tuaj artistike. Do të kënaqeni në projekte ose është ky hobi mendor. Diçka që ka të bëj me punë të përbashkët. Do kuptoni tani, ose do të studioni ciklin e jetës, rutina e përditshme, puna dhe shëndeti, do të marrë një rëndësi të madhe. Tani jeni në gjendje të vini në veprim të gjitha planet tuaja, në ndryshimin e dietës, programit të stërvitjes, ose orareve të reja të punës. Bashkëpunëtorët tuaj do të bëhen më të rëndësishëm për gjatë kësaj periudhe, pasi ju vërtet kënaqeni në shoqërinë e tyre. Është gjithashtu e mundur që ju të filloni të vini re disa
zakone të këqija që më parë nuk i keni vënëra. Tani është koha për të përfituar nga rutina dhe programi i ri që ka të bëjë me shëndetin dhe dietën. Me pak fjalë për të shpjeguar në mënyrë të shkurtër, kjo është një kohë optimizmi dhe vetbesimi. Do të ndiheni që tërë bota është e juaja. Qëllimet tuaja janë brenda mundësive dhe suksesi vjen lehtë tani. Ju jeni gjithashtu të lumtur të ndani me njerëzit tuaj të dashur, idetë tuaja, bollëku dhe fati janë fjalët kyçe të kësaj periudhe. Vendosni pra të përmirësoni veten përmes studimeve, udhëtimeve ose duke u bashkuar me organizata. Natyra juaj e butë është e ngjarë të jetërëse për njerëzit e tjerë dhe do të merrni njohje dhe vlerësim. Problemi vetëm në këtë kohë që ju mund të mendoni se duhet të bëni përpjekje të mëdha për të marrë atë që dëshironi nga jeta, por në fakt mos harroni që moderimi dhe ekuilibri janë të rëndësishëm. Është një cikël i ri që është çdo 12 vite dhe jeni duke përfituar. Është një kohë që do të lini mbrapa besime të vjetra ose filozofi të shkuara dhe do të kuptoni këtë fazën e re të jetës. Unë ju uroj suksese, do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë të keni shumë faleminderit.